është faji im se yjet bien. Shi, nalt ekzistencës tande drit, për syte mi që zanë nxajnë nga syte tu. Poezit janë asgjaqit njajnë. Nëse të them që shikimi yt i kthjellë thellë është gjithmonë një ngjarje e re për mu, është sepse të du. Kaq. Unë nuk jam poezi, kjo nuk është. Mas qiellit është një ishull që kam shkru për ne, me dy ëngjëj të dënuar me dash si Zoti. Unë nuk jam ëngjëll, esti. Vdekatarët e devotshëm duhen në një det të qetë, ku në mes ka një ishull të zhytu ndryshe, zhurmash, burmash, borish, e bulonash, përzije mes vjolcash, renash e klubenate. Ashtë aty që dashurojnë. Herë si delfin, herë si shtegu i duhun, pluhun, herë gabuar, si të palexuar, herë dënuar, me i mungu vetes pa leje, pa dëshirë. Pa këthim, pa mëshirë. Por se ti më shkruan rrugën kur fletë. Ndaj besom, nuk ashtë poezi nëse të them, heshtjet netve tona në buste tua janë veç se presje të amla, të paqta e të buta, aq sa ishullit mos mbes pa frym ndër ditët e turbullta. As kjo nuk ashtë poezi. Hapat tuaj, busqeshja jote, çanta e punës, ledhatimi i pjatave, kujdesi i varur në këmishe, pllakat që të ndjekin lehtë bletë tangon e hapave pupull si flutur, tu i mbjell lumturi. Syre shim fluturojnë në lëkur, pëlhur, flokët e holl, ujvar, mbi ballin e bardh, mbi shtatin e drejtë, si lule, si gjethe, si pranverë. E gjitha në një pikë vesë. E kur të them që të dua, nuk është poezie, mrekullueshmja ime, beson pra. Është sepse ti je poezia ime e vetme. Që dashuroj me lexu çdo ditë.